Në nisje të vitit të ri shkollor në shtator, në 5 shkollat të krye qytetit, parashihet të filloj mësimi gjithë ditor. Nxënësit për dallim nga deri tash, kur kishin rreth 4 orë mësim, tani do të zhvillojnë më shumë mësim e aktivitete. Gjithashtu për të përfshirët, do ketë edhe ushqim falas. Klasat e para dhe dyta do të jenë dikun deri te ora 2:40, 2:35. Nga ora 8 do të jenë pra klasat e treta dhe të katërta deri në orën 15, ndërkaq deri në orën 15:30, 15:40 do të jenë klasat e pesta. Do të investohet edhe në kuzhinën, ku Komuna Prishtinës bashkarisht me kuzhinën qendrore do e sjellë në ushqimin e për shkolla. Mbas ushqimit do të zhvillohen aktivitetet kryesisht të sportit, leximit, aktivitetet të ndryshme të artit, muzikës. Drejtorët e shkollave të cilat do të përfshihen në projekt, vlerësojnë se deri më tani janë përgatitur mirë. Sfide vlerësojnë çështjen e mësimdhënësve, por që janë optimist se do të zgjidhet. Të gjitha këto janë të parapame, gjitha detajet në përpikri janë, premtimi është dhënë, puna është duke u zhvilluar, nesër e kemi edhe një punëtori gjithditor ku të gjitha detajet do të dalin në pa. Konsiderojmë që do të vinë mësuese dhe disa arsimtarë të lëndëve të shkatësive që të kompletojnë këto orë shtesë cilat janë për nxënësit tanë. Mësimin gjithditor do të zhvillojnë nxënësit e nivelit fillor nga klasa e parë deri në të pestën, ndërsa ata të nivelit të mesëm të ullët nga e gjashta deri në të nëntën do të bartën në shkollat të cilat nuk parashihet të zhvillojnë këtë metodë. Projekti nga viti shkollor 2024-2025 është vendosur të zbatohet në shkollën Gjemail Mustafa, Fajkonica, Nazim Gafurri, Qamil Batali, si dhe në shkollën e Gjelbër.